Prindërit e tovare dhe këtë fillim vit shkollor do duhet të ndaj nga buke e gojës për të dërguar fëmijët e tyre në shkollë. Më vështirë kanë ata që kanë nga 2 më shumë fëmijë në shkollë. Ata do duhet të ndajnë më shumë se 100 euro vetëm për pajisje shkollore për fëmijët e tyre dhe po aq për veshmbatje. Në ndërkohë në libraritë e Tetovës theksojnë se çmimet janë të pranueshme për të gjithë, pasi që oferta është më e gjerë dhe çmimet janë të pranueshme edhe për shtresën me të ardhurat më të vogla. Pasaj përket përgatitjes, jemi përgatit maksimalisht, kështu që interesimi është në nivel, prindit kanë nisë të furnizohen, rëndëzënësit shkollor, ku me të vërtet kanë si vjet një vi arsërtimon mjaftë të bogatshëm dhe nga brendet të njohura. Kështu që edhe çmimet i kanë shumë të volishme. Ndryshimet si vjet mund të theme se janë në mënyrë pozitive. I kanë çmimet shumë më të volishme si vjet dhe me më kualitative. Mesatarisht që mund të themi diku se është diku 1500 denar. Shumë aty çmimi ndryshon ke kualiteti i çantës ose ngjyrave, fletorëve, ku çmimi kemi fletoreve më të ulta, po kemi mesatare, po ka edhe çmime pakës më kualitative dhe janë me çmim pak më të lartë. Nga ana tjetër, në sektorin për arsim theksojnë se janë bërë të gjitha përgatitjet për fillim të mbarë të vitit shkollor në Tetovë. Në të gjitha shkollat e Tetovës është bërë inspektimi dhe është konstatuar se mësimi mund të fillojë më 1 shtator.